prishmë këte, pse se do pare e atje? Që po bërë, jemi që të garë, jemi neve. Që se ka rupi i fjenë mërë, thot, ikë për shëtë, thot, s'ta zbatoj urdhëri. Që po bërë, më bërë? Se s'tu t'ju vëdhe sjetë, mëse e një shqiptarë, si në poshtë turpë kishë po bërë, me e ti një fare mirë që është porë. Mos më përpur, se du ju qeshin fëmijë e ditu i ti. Mos më përpur, keni tërejsh mund putinë në zvarë. Mos më përpur, se nuk pojnë këto gjona, më ka ca gjona e flotë robi stop. Mi thoni shqefit stu me, sjetë nuk e është do t'ga puna. Së e është me do t'ga puna, se s'ka kushtiruj me nere nga t'ga. Mos më përpur, se latë nga, qajri du pomë. Qa po boni, mama? Qa po boni? Qa po boni, mama? Orë oqëm zbarë e berogjën, jo e diramën. E oqëm zbarë e berogjën, mama. Në ima, jo e diramën, mama. Ose boni, mëse sigurimi shtetit. Se do mimojmë ka i, dhe i sa të shkojmë ka i. Se shkemi sa të bëjmë, se ja. Dhe një jumë, qa t'ju bëjmë? Mërojnë njërzora, dhe jemi... Dhe jemi pa prejtë aty, që si unë në vend. Ju, fusni disa hajdut aty dhe ndaloni këta artistë të ndëruar këtë në aty. Dhe ne do marim marë. Ajo, shpia atyre. Ne kemi ashtu për t'i mbrojtur këta. Qa bëjmë ne, ma edukojmë fëmi tuj, familje tuj. O, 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 ishini me finja në kohë, ishini ka finja në bashkohë me me. Jeni qura tri, më puri dhe ju, jeni qura tri. Ore, po të ngojnë njerëzit madhë. Ishini me të ndëruar, a ku të dhëmë leva të krimit. Shep, po nuk i përgojnë njerëzit e kur të bënë qimë. Mirë, mirë, po nuk shantoni me qura tri. Kur një punë do përkazme, do përkazme. Po mos të thoni pëse me qura. Se përbini ju të ne, jo ne të ju. Kuaj keni shkrejnë se të keni në kuarta.